Te aktualiteti politik do të fokusohemi edhe në vijim, ku do të kem kënaqësinë të kem në një bisedë zotin Aleksander Biberaj për të diskutuar jo vetëm rreth zhvillimeve të sotme, por edhe më tej. Përshëndetje, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje, kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit për ftesën. Mirë, do doja të kisha një audio më fluide me zotin Biberaj, sigurisht që regjia do të na i mundsoj, ndër të tjera do të flasim edhe përse i përket thirrjeve të sotme të OSBE Odir. Zoti Biberaj, më dëgjoni? Po, ju dëgjoj shumë mirë. Perfekt, përshëndetje, faleminderit që jemi ne. Faleminderit, kënaqësi. Do doja ta nisja me ato që OSBE Odir kërkon për herë të disat nga palët për të ulur në tryez, për të pasur një reformë zgjedhore gjithëpërfshirëse, duke pasur parasysh që komisioni bipartizan provon sërish fatin me një mbledhje të radhës ditën e premte në orën 11:00. Mendoni se palët e kanë vullnetin e duhur dhe këto thirrje të ndërkombëtarëve do të ndihmojnë sadopak për të konkluduar një reformë që i vlen natyrës së pari, pastaj edhe të gjithë pjesës tjetër? Historia e tranzicionit ka treguar gjithmonë që reforma zgjedhore është bërë nga majoranca dhe opozita, sepse në fund-fundit diskutohet për rregullat e lojës, kur futesh në një proces votimi, të jenë të barabarta për të gjithë, apo jo? Pavarësisht se sot jenë majoranca, nëse kalon në opozitë, dhe sot jenë opozita, nëse kalon qeverisje. Këtë rregull i ka prishur Edi Rama normalisht, i cili nuk dëshiron të ketë opozitë fare, të qeverisë ashtu siç po qeverisë, si një grup i strukturuar kriminal, shu që ose bedhë o dirë bëjnë punën e vetë, historikisht me i fjalë që nga zjedhë dhe pare të 31 marsit të vitit 1991, dhe i sot, ato bëjnë rekomandimet e tyre për përmisimin atyre elementve që presupozohet kanë çalur ose nuk kanë funksionuar në zjedhë dhe fundit. Shu që ata janë loajal, janë korrekt, janë të ekuilibruar, janë të balancuar, por mbetet natyrisht në dorën e majorancës për të marrë parasysh ose rekomandimet e tyre. Përveç OSBE Odirit kemi edhe një rekomandim nga seanca në Komision Përkatës të qoftë në Asamblejën Parlamentare Këshillit Evropë, Europë, qoftë në Parlamentin Evropian. Shu që gjykojë që duhet marrin pjesë, siç e thanë edhe eurodeputetit, të gjithë faktorët opozitarë. Sepse në fund-fundit është një, pra është si thosh një debat, një round table discussion, pra, për të vendosur për një variant që është i pëlqyeshëm nga një majorancë e cilësuar. Pyetja është a do të lejojnë deputetët e foltores, Gazmend Bardhi, i cili le të themi në këtë mbledhje të radhës mund të mungojë për shkak të angazhimeve të tij jashtë vendit për të zhvilluar dhe konkluduar një mbledhje sikurse duhet të jetë, dhe pra është kohë sa koha nuk është në favorin e palëve, muaj mars është shumë rrallë për të pasur një draft. Mbledhjen e prish ai i dosjes Dibrës, Damian Gjiknuri, apo jo? Me Edi Ramën, me urdhrat e Edi Ramës, sepse ato janë bërë gjithë si delet e perëndisë. Nuk e prish Gazmend Bardhi, sepse aty me sa dyun përfaqësues ka vetëm nga grupi i Luximbashës. Kështu që thirr përfaqësues edhe nga grupi i Berishës, edhe nga partitë tjera, orë në seanca të tilla. Janë të gjithë, janë të gjithë, po. Në seanca të tilla mund të marrin pjesë edhe përfaqësues shoqërisë civile, të komunitetit ndryshme. Nuk ka asnjë lloj problemi, bëhet fjalë pra për një kod zgjedhor mbazë të cilit shqiptarët do votojnë në zgjedhje të ardhshme. Kështu që janë gjëra elementare, është haja demokracisë. Po ecë mushi menen liderit suprem Edi Ramës, liderit global delirantit, megalomanit, okay. Do organizoj konferencë për Ukrainën në Tiranë. Kupton ku jemi, se në çfarë hapësirë stratosferike jemi. Mirë, për të kaluar pak nga le të themi pala tjetër, nga selit blu, ku duket se 2-3 deputet kanë dhënë sinjalet e para për flirte me majorancën dhe madje edhe pazare haptazi. Nuk e di përsa i përket asaj që zoti Gjaferaj rekomandoi dje si një draft për amnistin penale që shpëtonte në një kuptim ose në një tjetër pikërisht kolegun e tjerë Vin Saljani, ndërkohë Saljani ka thënë ndër të tjera këto 2-3 ditë e fundit janë zhvilluar të gjitha këto ngjarje zoti Biberaj që do të bashkohemi për 2 javë, nuk ka më kuptim le të themi ajo rezistenca jo në parlament dhe të gjithë këto element duke përfshirë edhe zorin Tabaku në Bruksel 2 ditë më parë që u bashkua zotit Hasan i lidhur me integrimin e Shqipërisë dhe penalizimin që na bëhet nga Greqia për çështjen Beleri. Mendoni se janë interesa personale të 3 deputetëve apo ka diçka edhe më për tek kësaj? Si e keni parë? Lidhur me integrimin, palët duhet të jetë
mbi misionin politik, apo, sepse bëhet fjalë për ndërgimin e Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Dhe çdo shqiptar e don të gjë. Para se ishin majti, djathtë, në opozitë, qeverisë, para se Edi Rama nuk e don integrimin, as s'ka për të marrë ndonjëherë drejtë jeshile për ndërgimin, sepse nuk plotëson as kriter. Por për ndërgimin, absolutisht çdo deputet që jep kontribut në Strasburg, në Bruxelles, ku janë vendodhet, do thosha, të vendimarrje politike, do të ishte pozitive. Lidhur me këto që përmendë ju si devijime apo flirtime, unë kakoj që kam thonë që ato janë bërë, të deputetët opozites janë bërë si qenë të Pavlovit, nuk, si është e shpreja, nuk e një më qenit zonë, shu që aty është një entropie gjallë, është një shregull i jërë zakonshëm, shu që as du t'i gjykoj, as t'i pare gjykoj, por nësa ta flirtojnë me Edi Ramën, kuptohet që bëjnë një gabim shumë të madhë, se në fund të ditës ata janë zgjedhur me votat e demokratëve. Mirë, të falenderoj, zoti Biberaj.